Pastaj ndolli ajo që ndolli. Gjëma. Që më vrantim shoq. Po, fal, faleminderit që kam një djalë. Do të thënë që qofti gjenetit, se i thonë, po jeta vazhdon. Dhe unë sot kam një, gëzoj një djalë për martesës parë dhe jam shumë krenare. E jetën nuk mund të planifikosh ashtu si që do. Jo vrarë, po shkataruar, shkërmoqur. Sporti më ka kultivuar shumë gjëra. Atë shumë gjëra të mira. Forcën, kurajon, që kur zohesh të qohesh prapë. Të mëson ati unë urzova, urzova dhe shumë keqë. Po, dita dhe të ngrem. Me dhimet madhe e themë,